On Sofia Avdyli, e cila do të realizoj një intervist me juristën dhe poetën Gjezide Selimi, e cila ka marrë vetë iniciativ të mbush mini bibliotekat me libra në shtetit e Kosovës. Për më shumë detaje, po e kaloj linjen tek Sofia. Mirë më ngjesi, Sofie! Mirë më ngjesi, Kaltrina, mirë më ngjesi për ty dhe për të gjithë shikuesi që janë duke na ndjekur. Si shtashmë dhe ju e paralajmëruat, kam nderin dhe knatësin ta kem pranë Gjezide Selimin, e cila është juriste, poete, aktiviste, pothuajse gjithanshme, për të biseduar rreth librave, rreth mini bibliotekave publike që ajo është duke realizuar në qytetet të ndryshme të Kosovës. Fillimisht i them mirë më ngjesi dhe faleminderit që je sot bashkë me ne. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit e ATV-s. Është kënaqësi. Atëherë, si ka lindë kjo ideja realisht me u bë kjo mini biblioteka në qytete të ndryshme, ku ka qenë nisja e kësaj iniciative? Atëherë nisja ka qenë pikërisht në Viti, nga edhe Vion. Ka qenë një kabinë telefoni, siç e kam thënë edhe në intervista të tjera. Ka qenë një kabinë telefoni që i ka taku një kafeteria atje në Viti. E kam pa që pas një viti, pas e kanë rregullu, nuk ka luajt në ai rol tjetër. Përveç se dikush që ka mujt me shku me bo ndo një foto, e kam pa në vende tjera, si për shembol në Zvicër, në Londër. Ato kabina telefoni, pas i kanë dalë në telefonat mobil, ato jënë zëvënsu me biblioteka, mini biblioteka. Pra ndaj thash pse jo, edhe në vitime që e një e tilë. Pasaj kam hullumtu në vendet tjera ka, e kam pas edhe në Ferizaj është një, edhe njëjtën, edhe në Ferizaj, në bashkëpunim me Temple Bar, kemi bot njëjtën mini bibliotek. Lënë të cekës e të dyja këto, mini biblioteka dhe kafeteria në qendra të këtyre dy qyteteve në sheshe, ku njerëzit mund t'i shohin, t'i marrin dhe t'i lezojnë. Do me thënë me këtë, ne kemi bërë që sa do pak t'a ofrojmë librin tek lezuesi, sepse e dim që çdo qytet ka biblioteka publike të tyre, që njerëzit regjistrohen dhe mund të shkojnë të marrin libra, t'i lezojnë, t'i kthejnë. Mirë, pa atje është një procedur tjetër, ndërsa të mini bibliotekat që i kem bërë e që ekzistojnë gjithë botën, janë mini biblioteka që nuk ka kurfar procedure për me shku me i marë. Thjesht, shkon e merë, e lezon dhe e sjellë. Por gjithashtu, gjitha ata që dëshirojnë mund t'i ashtojnë një libër nga biblioteka e tyre, bibliotekës qytetit. Pastaj, a kthehen ato në biblioteka apo jo, është ndërgjegjen e secili qytetar që e merë. E kam thonë edhe ma erët, hajnat nuk vjedhin libra, kështu që besoj që se cili që e merë një libër me lezu, ka me rikthy sërisht në bibliotek. Përveç në Ferizaj dhe në Viti, që kemi barë të dy mini biblioteka e radhës dhe tjetë në Gjilan, pasaj në Skënderaj dhe në se cilin vend, ku ne gjejmë bashkëpunim, do të ketë mini biblioteka të tila, që sa do pak në këtë kohë, ku në jemi të përhumbur në botën e teknologjisë, të telefonave, të menqur, sa do pak që ta sjellim pra, si që thashtë dhe ma erët, librin të eklezusi. Po besoj që kjo ka qenë nevojshme, sepse është të vërtet që edhe ato të pak të atë raste kur ka pasur libra në hapësira publike, edhe ato janë dëmtuar ose me kohën veç se janë tretur tërsisht. Po besoj që këtë iniciativ do e vazhdosh edhe tutje në qytetet edhe tjerat, si po e presin lexuesit, ndoshta që ka rastis me i pa ose me dëgju fjalë për tyre pasi e kanë frekuentuar mini bibliotekë. Po pa tjetër se çdo herë kur kam kohë lirë ta shkoj në vitillën e Ferizaj të mini bibliotekat, se më duket që jam pjesë e bibliotekës time, edhe ashtë sa ka mundësi edhe i mimbaj, mirë po për mimbajtën e tyre kujdesen edhe pronar të kafeterive që jam për balë tyre. E kam pasë në Viti ka pasë numër të madhë lezusish, nga 400 tituj ndoshta që i kemi dërgu, janë vetëm 20 tituj, do me thonë 90% të librave që i kemi dërgu, janë të lezusi. Edhe nëse nuk thehen ndonjë prej tyre, e dim që ato jenë të lezusi dhe dikush po i lezon. Dhe kjo është ajo që unë kam dashur nga fillimi. Besoj që për posë kësaj iniciative dhe tutje do të vazhdosh të punosh me që edhe je poete, e cila publikon shumë herë poezitë ndryshme. Të regom, a do të ketë ndoshta edhe ndo një libër të ndi në atë mini bibliotekën e cila veç tashmë është duke funksionuar falë jush?
Po, pa tjetër, që shumë shpejt do ta kem librin e parë me poezi, dhe sigurisht në secilën bibliotekë publike, por dhe ato tjera të cilat nuk i kam organizuar, unë do tjetë pjesë edhe libri. Po dëshiroj që me pas shumë suksese në këtë pjesë edhe me realizimin e mini bibliotekave në komunat e tjera të Kosovës, edhe pa tjetër me qenë prezent edhe libri juaj, me që e shohim dhe e dim angazhimin tuaj. Faleminderit. Faleminderit juve dhe faleminderit ATV që çdo herë shpërfaqni vlerat. Është kënaqësi pa tjetër me këtë fjali që duke sjellur vlera tek shikuesi, duke sjellur aktivitete, duke sjellur iniciativa të ndryshme, unë mbyll këtë lidhje duke